politike që qëllim e kanë, me marrë pozitën e vet, e mos me lënë tjetrin me bo. Vetëm ishte veç diçka, jo, ishte në pyetje krijim verifikimi mandateve, absurdi më i madh, votonin për vetveten. Partitë politike bojnë çmos me dëmtu tjetrin e me u bo vet. Mora aty s'kishim të bënim me interesa partiake, aty kishim të bënim me verifikim të mandateve. Absurdi aty filloi. Rama Baja, po a pe kupton. Në secilin rast ata provojnë gjithçka me bo. Gjithçka, paramendo, ke pas deklarata që thojshin o vetë, o kon vetëm aksidentale. Regjisë që të na i sjellin deklaratat e tyre. Tjetra. Po qëtë punë e ka opozita, Rama Baj. Po. Rama Baj, qëtë punë e ka kryesore ka opozita. Po, qartë është, e pranoj. Po çështja është jo, Rama Baj veç kështu, ça ka punë pozita, mi bo numrat. Po, bani. Dakor. Hajde. Po shkojnë zgjedhje. Edhe do t'i bëjmë. Po. Jo, prit. Do bani mirë, shumë. Do të ngrihet Rama Baj. Buzëqeshja edhe e Malit, edhe e Lirimit, edhe Visarit. Edhe kujt tha Ermalit? Jo, Rama Baj. Ishte lapsus. Jo, Lirimit edhe Visarit. Jo, Rama Baj, veç pak, veç pak. Veç pastaj dush me krua mjekrën Visar. Rama Baj.